Ne jemi rikthyer në studio, kështu të nderuar teleshikues, pasi do të ndalemi në këto momente, minutat në vim me të ftuarin, fakt do të flasim për muajin e shenjtë të Ramazanit, një praktik fetare në fakt mjaft e rëndësishme për gjithë besimtarët musliman. Kam të ftuar pa humbur kohë e prezantoj Ylli Guron, ish myftiu i Tiranës, ju përshëndes. Faleminderit për ftesën. Që jeni këtu me mua, por sigurisht edhe ju bashkë me gjithë besimtarët musliman tashmë me pjesën më të madhe prej tyre ndoshta keni nisur muajin e madhërisëm të Ramazanit. E vërtet, po sot ishte dita e parë. Çfarë përfaqëson kjo praktik për gjithë besimtarët musliman? Po, shumë e drejtë pyetja juaj. Përpara se të kaloj te kjo, duhet të them që rituali i fetar i agjërimit ose muaj Ramazanit me gjuhën tonë është në fakt edhe në fet, në besime dhe në popujt e tjerë. Po të referohemi qoftë edhe Injilit, pra Biblës edhe Kurani, së fundmi e citon që agjërimi është bërë obligim për ju, si kundër edhe popuj dhe komet e tjera. Pra do të thotë është një vlerë ose një ritual gjithë njerëzor. Sigurisht, ajo që ka qenë ndryshushme, ka qenë vetëm kohët, pra zjatja, ndoshta 10 ditë, 2 javë, apo një muaj si që është për muslimane tashmë prej 1500 vitesh në varsi të kalendarit hënor, dhe është rituali më i rëndësishëm, apo një nga 5 kolonat që mban besimin, religionin islam, besimin islam për muslimanët e botës. Dhe agjërimi është, po të shikoni, ka edhe një veçantë mrekulluese që nuk është vetëm në të njëjtin kohë, që në fakt në një farë mënyre një lloj diskriminimi, po them pozitiv, për një pjesë të banorëve të globit. Por është në varësi të hënës, pra ne për momentin jemi këto kohë në afërthyse në stinin e pranverës dhe pas disa vitesh, ndoshta 6-7 vitesh, agjërimi do të jetë muajin e muajit e dimrit, pra shkurti janari dhjetori në stinin e dimrit dhe më vonë pastaj pra shtyhet përpara, vjen më në çdo quaj ashtu një ecje mbrapsht, mbrapsht, por faktikisht kjo konfirmon një lloj vërtetësie të drejtë që të mos jetë vetëm në të njëjtën kohë për banorët e një zone në glob, sepse do të ishte më vështirë nëse do të ishte vetëm gjatë kohës verës apo do të ishte po kaq në një vend tjetër, por është gjatë gjithë stinëve të vitit apo gjatë gjithë harkut të vitit. Ndoshta për gjithë ata që e kanë për herë të parë agjërimin, duke nisur që nga dita e sotme që është dita e parë e 30 ditëve që do të ndiqen hap pas hapi, cilat janë praktikat që duhet të ndjeki një person, pra një besimtar musliman i cili nis për herë të parë agjërimin? E ka për herë të parë. Ndaj, duke falëndëruar, do doja që përmes ekranit të Report TV-s, përmes jush këtu, të juroj një agjërim të lehtë pikë spari ose veçmas atyre cilët djem apo vajza, cilët po mbajnë qoftë plot apo gjys apo edhe disa ditë agjërimin për herë të parë në këtë vit, pra 2022-shin. Sepse është një ndjesi jashtëzakonisht e veçantë shoqërimi i gjatë kohës së muajit të Ramazanit me disa ditë apo edhe të plot, ata cilët do ta kenë mundësinë apo e shprehin këtë dëshirë i mbajtjes së agjërimit. Aq më tepër në një atmosferë familjare apo në atmosferë dhe rrethin shoqëror, pra ku mund të jemi me studime në universitete apo në rrethin social, pra aty ku punojnë apo ushtrojnë aktivitetin e tyre, sekundër edhe fjala vjen edhe në media, sepse agjërimi i parë është vërtet ata cilët e kanë mbërritur, është jashtëzakonisht i veçantë. Një ndjeshmëri e papërshtyshme. Një përjetim ndryshe. Përjetim krejt ndryshe dhe sigurisht që ne këtë vit vim edhe paksa më të çliruar nga këto dy vitet e vështira që kanë qenë. Ankthi i pandemisë, po, është vërtet. Mingarkesa nga stresimet e shumta, pasigurit cilat shoqërojnë jo shpesh jetën tona. Edhe ja, ajo harmonia e çeljes iftarit do bëj punën e vet, le të themi, të paktën këtë vit. Është mundësia që të jenë tashmë sekondë e preket ju së bashku në ato tryeza të sofrat e iftarit dhe për çdo ditë është një dritare hapur që edhe në shtegun e drejt bamirësis. Pra, ajo quhet, sepse Ramazani vjen edhe, agjërimi vjen edhe në mënyrë obligative, që deri ditën e fundit duhet me pa tjetër që t'japësh, unë nuk do t'a quaj lëmorë, se është pak sa jo përshtatshëm në mënyrë fisnike, por do t'quaj një loj
dëshmije e agjërimit e ati që agjëron dhe ati që jo, që e jep për para bajramit, që të ketë mundësin dhe aje të përjetoj dreken apo darken e bajramit. Pra, në gjurën popullore quhet lëmosh, por në fakt, diçka më drejtët ishte, ajo ndihmesa shpirtërore, që quhet sadaka i vitër, por e cila është e obligueshme, pra për familjen. Nëse familje janë tre pjestar, duhet t'japin për çdo, edhe për djalin apo vajzën e vogël që nuk janë moshmadhore, apo edhe për një të smur i cili babai apo gjyshi apo gjysha të cilët janë të pamundur. Kjo të praktik por, duhet jetë e përditshme? Apo? Kjo jepet për çdo ditë. Për çdo ditë. E jep sigurisht në fund të muajit apo 10 ditën e fundit të muajit, por duhet që ta japësh me patjetër dikujt i cili nuk e ka mundësinë që të përjetojë, të ndajë ajo që thot ju, që të ulet në një sofrë iftari, po më pakta të bashkohet në sofrën e bajramit që do të vi pas një muaji. Dhe kjo është obligative. Pra Ramazan e agjërimi është i mangët nëse nuk e dhurojmë diçka të tillë. Atëherë kur cila është më falni, është varësia e standardeve të çdo vendi. E vërtet. Si praktik ditore, pra zgjimi në mëngjes, kur duhet përfundojë ngrëna? Ne për këtë vit përjetojmë një agjërim apo muajin Ramazani thjesht prej 14 orësh, pra nga ora 5:05 e mëngjesit deri për ditën sot parë jemi në orën 19:13 minuta. Afërsisht një interval kohor prej 15 orësh. Po sigurisht edhe koha është në krahun ton apo të agjëruesit, po them sepse për fatin e mirë nuk është temperaturë e lartë apo paçka se është paksa e gjatë, por gjithsesi tham vjen në jemi në një muaj që temperaturat nuk shënojnë absolutisht, po janë të pranueshme dhe po patjetër, nuk janë temperatura të larta pra sekundër se ka qenë Ramazani para disa vitesh, pra 5 apo 6 vitesh, pra fundi qershor, korriku, gushti, sidomos dhe shtatori. Pastaj dhe në gjatë kësaj kohë, Ramazani në një tjetër aspekt është edhe muaji i leximit ose i Kur'anit, sepse në këtë muaj para 1500 vjetësh ka filluar zbritja apo transmetimi për sjellja e ajeteve kuranore profetit Muhammed përmes melekëve. Pra në muajin e Ramazanit dhe është e pëlqyeshme, sigurisht ata që kanë mundësinë përmes leximit apo ta ndjekin në xhami, ndoshta këtu në Shqipëri nuk është akoma një traditë siç sikundër ka qenë para vitit 1967, mrekullueshme kjo, e leximit do të quhet të përbashkët, pra në kohët e drekës sidomos, dhe dikushi, pra hoxha i nderuar që kishte shërbimin në objektin e kulit në xhami, lexonte dhe të tjerët e ndiqnin. Ndërsa në mënyrë më të veçantë është gjithsesi mund të ta kaloj leximin në shtëpi apo në xhamit e veta, por gjithsesi në mënyrë më kompakte dhe më të bashkuar vëllazërit do të ishte më e pëlqyeshme, sikur në thatë ju sofrat e iftarit apo dhe ato të syfyrit apo dhe dhënja e sadakas që prekëm së bashku, e cila duhet që të ndihet atmosfera e agjërimit e këtij muaji të ndjehet duke filluar jo vetëm brenda familjes, por në lagje, në fqinjet, në fshatin apo në qytetin ku jemi. Pra nuk duhet të jetë dhe nuk është në fakt Ramazani vetëm specifikisht fetar. Pra në vetëm një veshje e ngurtë fetare. Brenda një individi i cili e zbaton si praktik. Jo, sepse po të shikojmë edhe koha vet, nuk është diçka e cila hyri doli nuk merret vesh një ditë apo dy ditë. Është intervali kohor është i mjaftueshëm dhe jo pa qëllim do është caktuar kështu, është thjesht një muaj. Dhe në një muaj bëhen nëse ka dëshira dhe vullnete mrekulli. Në çelën e iftarit edhe solidaritet njëri tjetrit. Dhe ndalim pak tek çelja e iftarit edhe për ata të cilët janë i përkasin besimit muslimane dhe nuk agjërojnë 30 ditë e Ramazanit, paktën bëjnë edhe ftesa mes miqve të atyre të cilët i kanë kryer të gjithë ditët e Ramazanit. Kështu që është një mundësi për të afruar njerëzit mes tyre, të paktën në një muaj të vetëm, le të jetë kjo edhe si një mesazh harmonie edhe solidariteti njerëzor. Kjo është diçka shumë interesante që ndoshta edhe anashkalohet me pahir. Unë sigurisht edhe në respektim të traditës shekullore këtu dhe në 1967, vitet 1967, kur ndalua ligjërisht feja, edhe muslimanë dhe krishterë, vëllezër krishterë, duhet që të falënderoj dhe ata cilët, ndoshta në mënyrë të ngadalë dhe pavash, që nuk agjërojnë, pikë së pari, por pasta janë edhe bashkëvëllezërit tanë,
krishterët, cilë nuk kanë ai obligim, sepse e kanë kohë të tjera agjërimin, apo respektimin e një ritualit tilvetar, të cilët përpiqen ose kanë filluar të respektojnë për gjatë tyre kohëve agjëruesit. Po. Fjala vjen në ambientet ku mund të ketë agjërues, nuk konsumojnë, nuk pihet duhani, apo pse jo, ndoshta është diçka e tjetër, na duket këto 3 dekadat paksa një lloj anarkie, një lloj tranzicioni në gjitha, jo vetëm në ato socioekonomike. Po. Dhe ka të tillë tashmë qytetarë dhe besimtarë, cilët po e tregojnë këtë. Edhe për këtë un kam një falënderim të veçantë, sepse kjo dëshmon atë që unë respektoj besimin e tjetrit, jo vetëm në fjalë, por edhe në praktik, në përmbatje, në praktik, sekondër dhe ne na duhet ose atëherë kur mund të jetë për bashkëvëllezit tanë të krishterë, sepse kjo tregon vërtet edhe fytyrën e vërtet të besimit të përjetuar nga ta cilit e mbajnë agjërimin dhe qytetarinë tonë. Në të kundër, nëse gjithë se cili do tjetë i mbyllur ngurtësisht në ato muret e kishave apo xhamive, në rituale specifike, ku gjon, ne nuk, asnjëherë nuk mund të jemi një shoqëri dashamire, të sinqertë në raport me ato që na lejohet që të bashkëveprojmë dhe të bashkëpunojmë, por thjesht mbetemi në ato gjithë secilin sinuret, po them, të rrethuarat veta, që në fakt ato nuk janë vlerat e besimit, përkundërzi. Ne i respektojmë besimin, prandaj thash që ka filluar ndoshta në mënyrë ngadalt edhe respektimi edhe nga ata që janë mos agjërues apo dhe nga bashkëdhëzit tjerë. Por e thana të ndryshme, duhet patjetër, por e tregoj një respektim të tillë nëse e di apo në momentet kur i duhet ndaj atyre që janë agjërues. Kjo nuk është e lehtë dhe është një nga format më fisnike që qytetarët apo besimtarët tregojnë nga njëri tjetri, përveç formateve që mund të dëgjojmë vazhdimisht nëpër televizion apo ekrane. Mua më pëlqen ta bëj shpesh këtë mes miqsh, në fakt sepse kam shumë miq të cilët agjërojnë në këtë muaj, kështu që e bëj me kënaqësi të madhe këtë pjesë. Më shumë se sa për t'u falënderuar. Dhe kjo ka qenë shumë prezente, janë akoma besimtarë dhe qytetarë, ka qenë shumë prezente në shoqërinë tonë të deri viteve 1967. Është vërtet. Përveç në Shkodër apo edhe në Tiranë dhe në tjetër, më falni. Po, patjetër. Përveç përjetimit individual që ndjen çdo njeri i cili agjëron çdo ditë në të gjithë muajin, çfarë ndodh në shpirtin e një besimtari musliman momentin që e kryen të gjithë ritualin e 30 ditëve të muajit Ramazanit? Çfarë sjell kjo shpirtërisht, por edhe në aspektin e besimit e të lidhjes me Zotin? E vërteta e madhe është që, sikundër shohim shumicën e globit, njeriu, krijesa njerëzore, nuk jeton dot pa besim. Pra edhe në rastin ekstrem, sikurse ateizmi i ynë, apo i ateizmi i disa vendeve, cilat ishin në regjimin komunist, ai mohimi i that thjesht ishte në ligje, në ekzekutimin e tyre, pra në dhunën që ushtrohej ndaj qytetarëve të atyre vendeve, qoftë në Shqipërinë tonë, për fatin e keq, për afërsisht 3 dekada apo 35 vite, por se krijesa njeriu është krijuar, zbukurohet dhe merr vlerë kur e shoqëron me besim. Dhe besimi është fuqia, është momenti më vital, ose janë momentet më vitale që e ngrejnë mbi librat hyjnore, thonë edhe Kurani dhe të tjerë, e ngrenë njeriu në pozicionin e njeriu në rangun e engjive. Pra njeriu në momentin që jon me besim të verbër, përkundrazi, në kthjellësi besimi, duke zgjedhur me vullnet të lirë dhe larg çdo impunimi, njeriu me përgatitjen, me besimin, me ndihmesën, me aktivizmin që ka në shoqëri dhe me përgjegjësitë që merr atje ku jeton, për aq kohë sa jeton, njeriu ngrihet në stat mbi engjëjt. Dhe në rastet e kundërt, në ekstremin e saj, njeriu bie në humnerat e shumë shumë të zeza, pra për te çdo krijese. Po të shohim, fjala vjen edhe në raste e luftra, pra masakrat barbare që ndodhin, ajo kjo lloj kategori, ky njeriu, pra del përtej të gjitha limiteve njerëzore, edhe të besimit, po edhe si krijes, dhe sigurisht që zhbëhet totalisht përderisa ushtrohet, fjala vjen, ato krime, ato makabritete, apo vrasje, apo zhdukje, apo nuk dua që të jenë të tepërta këto. Ndërsa ana tjetër është që njeriu shkon mbi statin e engjëve, sepse vërtet merr atë për cilin është krijuar në këtë botë në mënyrë të përkohshme. Pra e gjithë jeta jo nuk shkon më shumë se sa një shekull, pa duke
reduktuar shumë çka dhe në fund cili dohet me gjithë padëshirin e vet apo me gjithë ndrimet shkon me asgjën. Me asgjën. Pra është sigurisht kjo është e gjithë përpjekja jonë edhe muslimanëve edhe të krishterëve dhe të tjerëve që të mund të bëhemi sado pak njerëz të mirë, po jo vetëm për veten, të mendojmë dhe për tjetrin, se në fund i gjithë pushteti absolut i mbetet vetëm ai i cili e ka krijuar dhe të gjithë njerëzit janë thjesht kalimtar në një botë e cila është po kaq e përkohshme, Po sigurisht përpjekja dhe gjithë përplasja e madhe, kjo është njeriu me vetveten, me të mirat dhe jo të mirat, cilat sigurisht ja marrin patjetër edhe me gabimet e veta, mëkatet, cilat i marrin sigurisht jo pak kohë, mund energji dhe sigurisht që në këtë përplasje njeriu jo shumë njerëz kanë mundësinë që të jenë sikundër e kërkojnë edhe librat hyjnor apo dhe besimet që ta vetë dhe përpiqen ti përfaqësojnë, ti përjetojnë dhe ti praktikojnë. Po në fund ka diçka që Zoti e di çfarë ka krijuar pra njerëzit dhe sigurisht është ai që i rrotullon zemrat, prej nesh kërkohet vetëm ajo hapi i parë. Sekundër, jo vetëm në rrafshin e besimit, por dhe në punët tona të përditshmëri apo në përgjegjësitë tona, duhet një iniciativë e brendshme. Pra, nëse do të shkoj ky perifrazim apo ky shembull, njësoj sigurisht ai zogur kur del nga veza. Nga veza, po. Pra, duhet një përpjekje e brendshme, sigurisht, nga jashtë e dëmton. Apo si zogur jo, që fluturon për herë të parë. Okej, edhe ajo është akoma edhe më e afrimi më shumë tek Zoti. Pra, duhet një farë përpjekje e brendshme dhe pastaj sigurisht që besimi në Zot sigurisht sjell mrekulli dhe kohët e kanë treguar ke shumë kush besimtar nga më të ndryshmit dhe në vende dhe në popuj të ndryshëm. Përsa i përket është një pyetje fundit që dua të ndalem, për natën e Kadrit, nëse agjërojmë vetëm në këtë natë, ta na quhet, si e themi në terminologjinë jargon, po themi kështu. Me drejt. 30 ditët që nuk mund t'i, për arsye të ndryshme dhe rrethana, nuk i kemi pasur mundësi t'i agjërojmë, si ndodh kjo? Sigurisht, për fatin e mirë, brenda këtyre 30 ditëve... Dhe kur është nata e Kadrit? Po, i madhi Zot, mëshirues dhe mëshirëbërës, fuqi plot, ka zgjedhur dhe një natë e veçantë mbi çdo kohë dhe natë tjetër. Është nata e Kadrit apo nata e 1000 muajve apo nata e madhështisë apo nata madhështore. Edhe kjo për t'i dhënë një tjetër vlerë mbi vlerat këtij muaji që e ka caktuar në këtë muaj dhe jo në ndonjë muaj tjetër, kushdo që të ishte apo dhe muajin që shkohet për një herë në jetë qoftë në Mekë, pra për Haxh. E ka rezervuar në këtë muaj cilin sekretin apo urtësinë e saj di vetëm ai. Dhe sigurisht që njerëzit cilin besimtarët e besimtarët apo dhe qytetarët që nuk kanë mundësinë të agjërojnë të plot apo qoftë edhe 10 ditëshin, shtyhen dhe priren me shpresën e madhe që ashtu është realisht të mbajnë këtë natë ka, e cila është në mos gabojmë 27 prill. Pra, apo sa kemi filluar tani. Dhe sigurisht që është madhështore, sigurisht edhe nata dhe agjërimi, shoqërimi me agjërim natë dhe natë ditë. Sigurisht edhe bashkë me shoqërua edhe ditë, edhe me sadakan respektive. Po, pra me pra dhen, që me dhen, në mos nëse ka një harres të aditëshëm, me dhen kryesisht brenda 10 ditëve të fundit. Ka një vlerë jashtëzakonisht të veçantë. Pra dhënje e kësaj sadakaje besnikrie ndaj agjërimit është në fakt, prandaj nuk po përdor termin lëmosh, me dhën këtë ke fqinjet, ke të pamundit, ke të afërmit të cilët nuk e kanë mundësinë se kemi jo pak për brenda 10 ditëve të fundit, pra deri në datën 1 maj. 1 maj po. Që fillon nga data 25, mos gaboj, 25 prill deri 1 maj, është shumë e pëlqyeshme dhe shumë e shpërblyeshme dhe e vlerësueshme dhënia e çfarëdo lloj sadakaje bashkë me agjërimin që thatë ju ditën e 27 prill që është nata e Kadrit. Mesazhe absolutisht. Ndërkohë që unë nuk do të haroj edhe atë që sot pavarësisht se nuk kanë shkaluar as pak agjërimi, është dhe dita e një streses shumë specifike, faktikisht, nga që unë kam patur rastin që të jemi edhe në kontakt, pra fëmijët autistë, sigurisht, kjo është edhe, jo vetëm se jemi në Ramazan, por është një stres, ata prindit se apo njerëzit cilin kanë të afërt me ata, sigurisht që është një sakrificë të jetë të imagjinueshmes, lutë Zotin që t'u alesoj, sepse sigurisht nuk është e lehtë aq sa ne po ndajmë bisedën së bashku me ju,
Zotit të alesoj dhe sigurisht të mundsoj përmisim aqë sa është e mundshme pak në çka lejon ajo. Sepse vërtet kjo është ajo që na bën edhe më besimtar dhe më qytetar kur kupton ose përpiqesh me kuptuar vështërsinë apo dhimbjen apo pamundsinë e tjetrit. Ndoshta nuk mund të bëjmë shumë çka, nuk mund shkojmë deri atje, por lutje nuk e pengon asgjë apo dhe për momentin me ndjer, nuk po them një lloj mëshirimi për fatkeqin, jo. Ajo sepse ai nuk ka asgjë më pak se sa ne. Ai është njëri i mrekullueshëm sigur se ne, por ja që për fatin e tij apo asaj nëse është vajzë, ka një sprovim të tillë apo një vënje, një testim të jetës, i cili e shoqëron për kohë të gjata, apo sa do qoftë dhe nuk është e lehtë. Ndaj edhe për këtë kategori që s'ka në zgjë mangë, sigur se sekundër e ndam së bashku, është e nevojshme interesimi për to, veçantin në këtë muaj të Ramazanit, por sigurisht në çdo kohë. Dhe mos dhe tjetra që është për të thënë shumë shpesh realiteti i Shqipërisë me sa duket ky dhe vjen dhe sa dita që kalon vjen duke u bërë më kokfort. Pra një lloj braktisje e gjeneratës tret. Pra, duke filluar nga prindit, në emër të mosha e tret. Në emër të një lloj nuk kemi kohë, një lloj ritmi i kryeqytetit apo dhe qytetet më dha apo metropoleve i shtyn. Të gjitha ato sigurisht metropolet, përgjegjësitë, ngarkesat, familja më afërt, por nuk ka vlerë as Islami dhe as Krishtrimi në momentin që vendosim në një peshore pamundsinë e babait dhe të nënës, pra mund të jenë të smur, sigurisht mosha do na i tregoj edhe ne kur të jemi, dhe të vendosësh në një peshore në raport me punën, me përgjegjësinë, me një post, me paran, apo me emigrimin diku jashtë. Është vërtet. Sepse nuk ka vlerë as Islami, as Krishtimi nëse ne biem në këtë gabim. A, sigurisht që jemi detyrohemi shumë prindër, patjetër që po. Por braktisja në këtë formë, për fatin jo të mirë, si që ka marrë deri diku në Shqipëri, me arsyetimin ekonomik, vetëm ekonomik, apo me arsyetimin i cili është shumë sipërfaqësor, është vetëm një fjalë, është meriton, është i dhimbshëm. E vërtet. Sepse gjithë kemi pasur prindër, apo gjyshe dhe ju dhe kushdo, pra dhe kam patur dhe kanë treguar, u është dash të tregojnë sakrifica shumë herë më të përsa ne, absolutisht. Nuk ju a kthejmë dot, nuk ish problem dot në mundin që kam bërë përgjatë. Unë të falenderoj, Zoti Guraj, që ishe ndave këto minuta së bashku për të përcjellë mesazhet vyera që vinë në kuadër të muajit madhërisëm të Ramazanit, por që vlejnë për gjithë vitin, jo vetëm për gjithë kohën që jetojmë. Ju falenderoj, ju uroj agjërim të lehtë, do të rikthehemi sërish, do të kemi ditë tjera për të folur pa tjetër, pasi është një muaj gjatë për gjithë besimtarët muslimanë. Shumë falenderoj dhe juve për urimin dhe për kohën, që urojmë gjithë besimtarët dhe shqiptarët një muaj i bardh, një muaj i begat, me gjithë mirat dhe me përkushtimin e cilit do, rrafshin fetar dhe qytetar. Ju falenderoj. Falenderoj.